Këtu jemi në Shkodër, tek bujtina e madhe Tradita, një prej më të njohurave dhe me nam, jo vetëm në vendin tonë, por në të gjithë Ballkanin. Aroma historie, aroma traditit të familjeve dhe banesave qindre veçare shkodrane, që vinë qysh prej shekullit të 17, kur edhe është ndërtuar kë banes arbërore, vetëm me gurë dhe me dru. John Duke Gilley është zotërues i kësaj butine të çmuar me vlera të mëdha muzeale. Si qytetar dhe intelektual universal, ai ka ideuar për vitesh një vatër të ngrohtë qendrimi për qindra mijë turistë vendas dhe të huaj. Aq më ngrohtë kjo butinë bëhet në fund vit, me rastin e festave. Përshëndetje, atëherë është kënaqësi që sot jam në Shkodër dhe jam këtu tek Tradita, tek kjo shtëpi e madhe. Jo vetëm për Shkodranës, jo vetëm për Gekët, por edhe për Toskët, edhe për Shqiptarët e gjithë trevave, por edhe për turistë nga gjithë bota. Përshëndetje, dashur Gjon, si jeni, si kaluat, atmosferë festash. Dhe kemi fatin që jemi këtu, pra në dhomën e... Në Betlehem, në shpëllën e dikurshme, po. Ashtë thjesht një respekt, ose ma mirë me thonë një ditë kalendërike, pëse se Shkodra është një qytet i mirë miksum. Çuditërisht ose fatmirësisht Krishtlindjet festohen siç festohet edhe Bajrami nga katolikët dhe Krishtlindjet festohen shumë nga muslimanët. Ne bëjmë këtë çdo vit vetëm thjesht për të prumë pak atmosferë, për të ndryshuar diçka, bile si mjet i kena bërë 2-3 maska për të treguar që është edhe periudhë Covidit, edhe për ta bërë fije më ndryshe, po është diçka thjesht për të ndryshuar atmosferën edhe një respekt për brezat. Si rregull këto qëndrojnë këtu deri me 6 janar. Deri me 6 janar. Fillojnë në Shëngoll, ditën e Shëngollit dhe deri me 6 janar, zakonisht një muaj është kjo. Dhe unë thash pra që kjo është një shtëpi e madhe, një shtëpi që pret mira e mira njerëz gjatë katër stinëve të vitit. Si vjet ndoshta jemi pak më të privuar sepse pandemia ka bërë vetëm, sepse në këtë shtëpi ka lindur edhe Filip Shiroka. Në këtë shtëpi ka ardhur Mari Kraja, në këtë shtëpi ka jetuar edhe ish doktori i mbretit Zog. Bile njoftun për majtjen e një majmuni në këto dy drejtorat që shohim na. Kështu që ka histori pak e nga pak, më kanë çdo kohë ka pak nga pak histori. Doktor Mukinin nëse po, ka dukur. Po, sigurisht shumë i njohur. Edhe ai ka jetuar në atë kohë faktikisht si internum në Shkodër. Por shqyrës që jenë verë i adit i vlerat edhe morë pra më tiranëm. A keni pasur shumë miqë dhe mesafirë këto ditë i dashur Gjon? Ka pas, me thonë drejten, pa mërësi se periudha është pak kritike, ka pas lëvizja. Vetëm nga Shkodra? Jo, nga Kosova, nga Ulqini, pjesa Malitzi, Macedonia, Vlonja, Firak, Tiranës. Pran. Tu pra, i dashur Gjon, këtu është kjo plakë që e keni shënuar në hyrje të burtinës suaj. Ndërtuar 1694, rekonstruktuar në 2004. Ideoj dhe përnoj Gjon Duke Gilley. Ju përshëndes, Gjon, ju përshëndes. Falemnes. Në vërtet, në të shpika një tu dhe print ton. Nana vazhdojnë me kënë prapë gjallë që i ka kalut 90 dhe është simboli i familjes tonë. Kështu që ne ram dakord si familje për ta transformuar, për ta rujt, se kjo ishte interesante dhe fati i madh i kësaj shtëpie ishte që ran dur tona, përndryshe ndoshta nuk do ekzistonte. Edhe unë do kisha urur shumë shqiptar, të gjithë ata shqiptar që kanë vlera si kjo shtëpi, ose edhe pak më të vogla i kthejnë biznese për t'i rujt, sepse në fund krejt kjo është një pjesë e identitetit kombëtar shqiptar. Qoftë këtu, qoftë Lungjeri, apo qoftë Macedonia, apo qoftë Kosovën, Ulqinë dhe në shumë vene tjera. Dhe ka që kam përsype një dashur Gjon që jeni interesuar pra, cilës familje i takon të kjo banes, e vjetër? Kjo, si stash, në këte shpi ka linë Filip Shiroka, një shkrimtar i njoftë, në pakten brezi jo në ka njoftë, se ne studiumë edhe në përshkolla, brezi sot nuk e di se sa e njoftin, por Filip Shiroka është një shkrimtar që i përket rilinjes, një patriot që në vërtet
jo vetëm për shkrimet e tij, por është i njoftur edhe për lobimin ndaj Shqipërisë, sidomos në vitet 1906, 1907, 1908 në Egjipt, sepse atje ishte edhe grupi i rilindasve kombëtar shqiptar që luajtën një rol të jashtëzakonshëm të madh në shpallën e pavarësisë edhe në drejtimin që Shqipëria do merrte. Këto thot pra, këto thot që kjo shtëpiz ose kjo vilë madhe i takon familjes Shiroka, i takon dhe familjes Shiroka, ata në fakt ja dhuruan më në shpinë familjes Kraja. Dihet shumë mirë që Kol Kraja ishte krah i djathtë i Luç Gurakuqit. Pra më fjalë po një familje patriote. Dhe më ndaj do të them që edhe baba jam ishte një njeri shumë patriot, i cili e kultivoi edhe te fëmijët e vet patriotizmin. Respekt, respekt. Besoj që nuk është një gjë negative, ta duash vanin tënde, ta duash kombin tënde vetëm pozitivitet. Okej, okay, atëherë ne mund të hym brenda mjediseve të kësaj shtëpie të madhe, të traditës. Mirë se keni ardhur. Edhe bëhemi pjesë e vlerave tuaja. Ja.